Ngrirja e muskujve të qafës trajtimet e duhura në kushtet e shtëpisë. Në disa raste, njerëzit dëgjojnë edhe kërciti ose zhurma të ndryshme kur lëvizin qafën në një drejtim të caktuar. Kontraktimi apo ngurtësimi përhapet edhe në zonën e shpatullave apo të kraharorit. Shkaqet dhe kontraktimet e qafës. Sipas të thënave, kontraktimet e qafës mund të ndodhin si pasojë shumë veprimeve apo shkaqeve të ndryshme. Disa prej shkaqeve më të zakonshme janë lëndimet muskulore ose fjetja dhe qëndrimi në një pozicion të çuditshëm. Qëndrimi përpara kompjuterit gjatë gjithë ditës, fleksibiliteti i mangët muskular, dobësimi i muskujve, rrëzime dhe lëndime të ndryshme. Në shumicën e rasteve mungesa e aktivitetit fizik, qëndrimi afatgjatë përpara kompjuterit ose ushtrimet fizike të papërshtatshme përkeqësojnë dhe pengojnë shërimin e qafës nga kjo tendosje. Nga informacionet, në 15% të rasteve, kontraktimi qafës dhe dhimbjet e saj sinjalizojnë një problem mjekësor. Këtu përfshihet hernia diskale, frakturat në pjesën e sipërme të shpinës si pasojë ndonjë rrëzimi, osteoartriti apo spondilartroza. Në shumë raste të rralla, kontraktimi qafës mund të shkaktohet nga një problem nervor ose bllokim jenëve të gjakut. Por si të trajtohet kontraktimi qafës në kushtet të shtëpisë? Kompresa të ftohta dhe të ngrohta. Kompresat ndikojnë në zbutjen e inflamacionit dhe rritjen e qarkullimit të gjakut në zonën e qafës. Kompresa duhen mbajtur me intervale 20 minutëshe. Nëse kompresa me akull ju lehtëson më shumë, atëherë përmbajuni asaj. Aktiviteti fizik. Aktiviteti fizik dhe shtendosja janë efikase në zhbllokimin e qafës. Ju mund të ngrini dhe ulni shpatullat dhe t'i lëvisni ato para dhe mrapa. Më pas, mund të lëvisni kokën në anë dhe më pas lart e poshtë. E rëndësishme është të mos forcoheni, sepse do të përkeqësoni dhimbjet. Medikamentet. Ilaçet kundër inflamacionit dhe dhimbjeve mund të ndihmojnë në zhbllokimin e qafës dhe largimin e dhimbjes. Një tjetër mënyrë se si të trajtoni kontraktimet e përsëritura është të tregoni kujdes me pozicionin e të fjeturit apo dhe të qëndrimit.